Shikues të nderuar, për më shumë se 3 muaj, ne kemi qenë në shumë qytete të Kosovës. Aty jemi pritur nga kryetarët e komunave, me të cilët kemi vizituar shumë projekte që janë nisur. Ne kemi pyetur po ashtu edhe për punët që nuk janë bërë e për të cilat ata kanë premtuar. Kemi qenë në Gjakov, Prizren, Skënderaj, Podujev, Viti, Vushtrri e shumë qytete të tjera për të parë nga afër progresin që kanë bërë kryetarët e komunave. Por duke ditur që zgjedhjet janë afruar, ne kemi shkëputur nga një pjesë nga secila intervistë me kryetarët e komunave, ku i kemi pyetur nëse do të rikandidojnë për kryetar komunash. Së pari, ti ndjekim çfarë kanë thënë ata. E vrejta gjatë bisedës po flisni për do projekte që më vëgjosin ma shumë pjetë se sa këtë vit pa tjetër. Ja, keni plan me kandidu pra? Po, pa tjetër. Pa tjetër, është obligative, po. A jeni bindu që do të fitoni? Do të bëj ma të miren për me fitu, po qytetarët jenë ata që vendosin për ndojnë me pas kryetarë. Unë do të bëj ma të miren timen. Po, keni na i premtim konkret çka do të bëni për 4 vitet e ardhshme? Për 4 vitet e ardhshme, alo se keni mendu? Pa ti, o, qysh s'kom mendu, kom mendu shumë, gati jemi. Po që janë dikun mbi 7 për diçka premtime që i keni pas në mandatin e kaluar? I kem te i kalu. I kemi te i kalu drejtën në tregujën, te i kalu premtimet e mandatit kaluar. 2 ose 3 premtime nuk kemi mujt me i bo fare për arsye të ndryshme, që mu ta marim bikalimet multimodale asë që i kem fillu, për shkak se kem pas konfuzion me ato se nga të shkoj autostrada, dhe një projekt që ka ardhi ri pas premtimeve tona, e kem prit autostradën, nuk ka ndodhë dhe nga ka mbet, pendën e drinit barë dhe njësim si vjet, edhe regullimin e pjesës e kampingut dhe të liftit të ura e fshejt, ku është pike jashtë zakonshme. Vitin e kalum kemi punu në shtigje për gjatë kanjonit, nuk kanë egzistu, sot është një atrakcion i jashtë zakonshme, po besojmë që si vjetë nëse mund të amorim lejen për Ministrisë Mjedisit, do të vendosim edhe uren Tibetjane, një ndër më të gjatat në Balkan, përshkak se e lidhë kanjonin prej Gjakovës dhe në Rahovec. Kështu që i kemë disa projekte që presim, po projektet e mdo po thuj se gjitha ose kanë fillu, ose kanë përfundu, i kemë te i kalu premtimet. Për të ardhmen do të ketë premtime të reja, për shkak se definitivisht unë garoj për kryetarët të komunës, këto që i kombo do të shfrytëzoj si element për me ju garantu qytetarëve të mi që ato që i premtë edhe i kry. Ka pas shumë që ka si njerës s'kanë besu, po sot shihet. Po do të ketë projekte të mëdha zhvillimore në të ardhmen për Gjakovën, projekte shumë mëdha. A do t'i heni gores, zote Jashari, këtë vitë zgjedhur të mbam për zgjedhjet lokale, a do t'i heni sërish kandidat për Skënderaj? Po, në tashmeve që kam publikuar, do të që... Si, i pavarur apo do të... Do të... Ende nuk kam vendosur, a do të qëndroj pavar, apo do bëjnë një iniciativë qytetare. A ka mundësi të aderojnë në një parti? Jo. E vetë një gjë e cila ka mundësi me pas dështa për afrim, bashkëpunim, dohet me PDK-n në qoftë se por zoti Lushtaku ka thënë që ata dëshirojnë me pas bashkëpunim, dohet unë do të qëndroj pavarur. Përndryshe, unë do krijoj një iniciativë qytetare, sepse jo që unë po kam dëshirë të vazhdoj një mandat për vete si bekim. Qytetarët të cilë të mjuftin e din fort mirë se sa që sfar ambicesh apo qatë mire kam pohën e për këtë punë, për kundra zi. Do të une, personalisht si bekim, do të veç kam pos vujtje dhe hije kam a shumë këtë kohë. Për ndryshe, unë jam të ndje obligim moral që këti veni e qytetarëve më i shërby edhe i mandat duke po që shkanë qenë gjarët
pasi e kom marrë detyrën dhëtë 2017. Dhëtë, mu ma kanë thonë, kitë sheshku jenë atani. Në fakt, ka qenë pjesë e vjetëve sheshët, se ta shenë jemi në pjesë e rritë sheshët. Mu të levizëm e të këthejmi atë? Dhe më kanë thonë që tri dhëtë më kanë nëllë në shesh, pas e rarit punës. Dhe më kanë thonë treq. Njerim ka thonë bekim, tjetërim ka thonë krytarë. Pa e që më thonë bekim, thonë bekim e shori, thonë. Unë në di, tha, që se ki letë, tha. Oshtë fjalla qërshorë korekt 2018, kënë gjallë. Kur që thamë, mësë më ishë me bërë tjetër, tha. Vetëm, tha, që ka rritë, tha, për këtë periu, tha, ka shkur, unë, tha, me shiju të aman me plët kuptimin e fjallës lirinë. Për që ka ka pasur? Edhe mu të rru sheshe. Për që e të furtë. Ti tha e të mos të me kanarë tonën, tha. Tha po në konfort, tha, në kafe, tha. Dishka kesh, tha, qysh, tha, ty sot po të kritikojnë, tha. E s'pi bën edhe po njën, tha, këmë, tha. Kër kusht ta s'po friksohet, tha, pëse të kritikojnë, tha, mesen, tha. Tha po, une, kohën, tha, ma hershme, tha, pra se martir, tha. Qo, tha, se këm kritiku, dishka, tha, kesh, tha. Për qeverisin komunale, ta bo një orë, tha, i ka shku dikusht atë shpia, prind dhe, tha, i ka cakat ndirë, tha. A penal, tha, a djallin tanë, se ka full, qështu në përkafë. Po. A do të kandidoni sërish për kryetar prizajnit? Po, si tash ka shumë projekte, shumë gjyra që duhet të kryim. Po normal, unë vendimin nuk do të marrë vetë, do të marrë bashkarisht në konsultim. Në konsultim? Po, tash. Me grua, ndoshtë. Po, do të marrë... Edhe në pastaj, po duhet më marrë vendimi më rënda këti mui, se po kryon shumë praktikisht inercione. Po e kam pa disa inercione që janë kryuar, si kini raportet në zonjën Drita Milaku. Është po përmendur si, po. Rranisht është vetë shpallur si kandidatet për Prizrenin që ka hapur një gvarë brenda partisë. Unë kam relacionet me krejt, me të gjithë bisedoj edhe nuk kam kërfar problemi. Politika është politik, nuk ka atë me fatë problemi. Po si tash, mendoj që duhet të përfundojmë disa projekte, do të shke. Si kini raport me Bikurti? Mirë, përgjithësi mirë. Kurin e takuar dhe në fundit? Para një... A, dotën jo, me dotës. Po javën e kaluar jemi takuar, faktikisht para se të shkojmë në Bruxelles, sa ka qenë, para një dhe ditë ndoshta. A ju ka përfundojnë diçka? Po që është kandidaturës e kam fjallë? Ato kemi pëseduar ma erët, po tash mos t'i... Po, ne kemi bërë dy YouTube-i, se mjo mund të mos nga të regoni. Po, më mirë është, dëmëdonë, deri sa unë nuk vendosi vetë, dëmëdonë edhe të përfundojmë këto. A do të kandidoni për kryetar të mushtrisë? Unë kam vendosur pas konsultime që kam pas me familje tim, kam vendosur që edhe një herë të kandidoj për kryetar të komunës Vushtrisë për të vazhdu këtë transformim të madhë që e kemi fillu Vushtrinë. Ta është rruga që për transformon Vushtrinë, për jemi unës dhejtë deri të nësë në Komicë, autostrada, Sipër, po jopi njemi një fëtyrë tjetër qytetit Vushtrisë, duke ruajtur tradicionalin, duke ruajtur atë shpirtin e qytetit vjetër të Kosovës, por Vushtria ka nevoj edhe një shtyrje finale dhe i transformimit përfundimtar. Kështu që, natyrisht që bashkë me Lirin Demokratike të Kosovës, bashkë me kryetarin e përgjithë dhe kryesin, nuk do të marrin vendimet e nevojshme në kohë. Po, e përmend, po më intereson, thatë që jeni konsultuar me familjen, po a jeni konsultuar me familjen politike? A keni biseduar me kryetarin e përgjithë për kandidaturën të uaj dhe ashtë i pajtimi taj? A duhet një vendim nga partia për të kandiduar? Natyrisht që do duhet një vendim formal nga partia, fillim është këtu në Vushtrinë, në struktura, në bazë dhe pastaj edhe në nivellin qendror, dhe janë në kaqin që vazhdoj dhe të transformim të qytetit Vushtrisë. Natyrisht ka shumë
shpesh edhe zhgëmime. Kemi bërë edhe gabime në këto katër. Cila janë ato gabime? A më është më përmend ku keni gabuar? Qytetarët e din, po unë besoj që domethënë në tërsinë e saj, ushtria ka një zhvillim shumë të madh në këtë periudhë. Ndonëse kemi pasur vetëm gjysmë mandati për punë, sepse gjysmë tjetër mandati kemi marrë në pandemi, për në menaxhim të pandemisë. Tani kemi planin se si do të dalim deri në këmbëse, se si do të dalim për të krizës. Jemi vetëm një qytet në Kosovë që kemi plan konkret për në këmbëse ekonomike. Dhe këtë plan për në këmbëse ekonomike do të bëjmë realitet në mandatin tjetër. Duke shkurtuar 20% tatimin në pronë, për çdo qytetar të biznes në shtëpisë, duke sjellë gasin rrat pa për ngrohje qendrore, duke bërë parkingjet publike në qytetin e Vushtrisë, duke i transformuar në tërtesat e vjetra që në qytet, dhe duke më pas një plan master të investimeve të mëdha edhe në turizëm, të cilat ka domethënë sjelljen përveç daljes nga kriza ekonomike më dhe në cilin ka fut pandemia COVID, edhe vonësim e edhe zhvillim. E kemi përfundu zonën ekonomike në dëmë të matë, ka qenë premtimi jonë elektoral, është përfundu, e kemi modelin se si të ta bëjmë tash zonën ekonomike në Bajsk për bizneset ndërkombëtare dhe e kemi përvojën e këtyne 3 viteve të realizimit projekteve të mëdhaja për të vazhdu në i realizu këto projekte që po e them prap e përmirësojnë jetën e qytetarëve të Vushtrisë. A do të kandidoni sërish për kryetar të Hanit të Elezit? A e keni ndarë mendin? Realisht nuk kemi vendosë e ndër, zakonisht unë marë opinionit qytetarëve. Qytetarët kërkojnë edhe përshëmi, po e ndër një po dëshërim që ta përfundojmë mandatin si është mas mirëti. Ne gjithmonë kur i bëjmë planet e tona, nuk i bëjmë që vetëm në t'i realizëm, për shkak se na krejtë të dim që bugjeti komunës miratohet tani për vitin 2022 dhe ne duhet i bëjmë planet si që është mas mirëti për vitin 2022. Pambarësisht se kush dhe tjetë kryetar, dhe tjetë mëna, po dhe tjetë i kush tjetër, ne do t'i lëmë të gatshme projekte në mënyrë që kush dhe që është në kryetë komunit i realizën ato projekte. A me cilin parti, thema shtë të kini pas më shumë bashkëpunim, kush ju ka përkrar më shumë, kush ju ka kundështuar dhe tëtë në komunit? Ne kemi raporte mira me gjitha subjekte politike, po kuptohet Alianca për Rëndërinë e Kosovës ka qenë parti mbështetëse dhe ka qenë pjesë e pushtetit që nga themelimi i komunës në vitin 2005-2008 e tani. Do të thonë është diviza vetëvendosja që ka qenë mbështetëse vazhdimisht, do të thonë deri më tani. Mi po me një farmire kemë pas mbështetje edhe nga subjekte tjera, ka qenë edhe LDP-ja. Zakonisht këto opozitë që ndronë vetëm për LDP-ja, cilë asërë nuk ka dashë të bashkëpunoj, ose nuk ka dashë të tjetë pjesë e pushtetje, për ndryshe unë si kryetar kam qenë i gatshëm dhe kam qenë interesum që të bashkëpunim me të gjithë. Edhe për kundër që e kemi në PDK-n opozitë zakonisht për vendime të rëndësishme që janë interesin e komunës apo interesin kombëtar, asë njerë nuk diskutohet që të mbivotohet, po vendimi është unanim. Në të gjitha subjekte politike që janë pjesë e kuvendit komunal për vendime të rëndësishme që ka të bajnë me interesin lokal dhe interesin kombëtar, vendimi janë unanime. Kryetar tash jemi këtu në mesin e pjesë 8 i cili ju e qeverisni për 8 vjet. Ju dha disa indikacione se do të pretendoni ta qeverisni të për një mandat. A do të jeni kandidat i LDK-s për pjesë sërish? Po, po, besoj. Këtë i vendosur? Besoj që kam edhe obligim ndaj qytetarëve dhe besoj që edhe një mandat do të kandidoj. Po, në partinë e keni diskutuar kur do ta zyrtarizoni? Pritet që gjatë javës sashme të zyrtarizohet kandidatura për Prishtinën e mandej për qytetet tjera besoj dhe të kryen 10 qytetet e para të t'i kem kandidat për kryetar komun. Për juve është thuaj se që është i kryer, jeni edhe në kryetar partije, besoj keni informacion? Po, po, është e kryer. Por me që përmendet, tash po flasim për gazmendin si kryetar, po po flasim për gazmendin si nën kryetar i LDK-s. Kush do të jetë kandidati i LDK-s për Prishtinën me që përmendet, që do të jetë e para, që do të vendosë? Po, janë diskutuar disa emra? Janë tu diskutu emrat, po në besoj që të mërkurën do të zyrtarizohet kandidati për kryetar Prishtinës, e pas kandidatit për Prishtinën... A mu të ndërgoni emrin, kush është? Po së hala së është zyrtare, nuk më ishtë dash kryetari me bo zyrtare. Këtë punë ka 2-3 emre janë për folë, besojmë që
do të bëhet zyrtare të Mërkurës e Tej. Falem gjithë këto tema, gjithë këto projekte, çdo punë që keni kry, po mu më intereson, a do të kandidoni sërish për kryetar të Suarekës? Po, të kjo varet më shumë prej organet partisë, prej këshillit drejtues, është marrë një vendim, do të jemi edhe njëherë kandidat për kryetar të komunës Suarekës. A keni pas për kraje, që them, të plotë nga partia? A ka pas zëra këndëra, ose a ke pas dikën nga Suareka që ka pretendu me të nxonë vendi për kandidat? Jo, me të drejtën vendi nuk mund. Nuk është i zënë të pas, se është dëshirë kush do me konkuru edhe me kështë të ke punë e letë. Nuk im pas pretendime tjera, gara ku konë e hapur, mirë po këtë herë kanë mendosë se edhe kryesia në Suarekë, edhe këshillit drejtues, nivel qendror që të jenë kandidat për kryetar të komunës. A besoni se do të fitoni? Po, si që ne... Që keni punu mi aftur, se përsa që qytetarët i votojnë edhe njerë? Për me folë real, të gjitha partitë që garojnë për kryetar komunës, të gjitha garojnë nuk bëhë kryetar komunës. Natur. Në sekund mos me ditën, nuk kishin me garuar. Mirë po, çdo kush që garon, ka dëshirë të bëhet kryetar i komunës, unë jo që pretendoj, po unë do të jem në mandat kryetar i komunës Sarajevës. Jeni i bindur? Po, unë se çao, të gjithë janë bindur që kanë më fitu, po jo, përfam që, ja, ata që konkurojnë janë bindur që kanë më fitu, kështu që është e drejt me dhonë mendimin e vetë dhe me shpejt, po unë do të jem edhe një mandat kryetar i komunës. A keni bërë ndonjë matje sa është interesi qytetarëve për t'ju pasur edhe një herë juve ose ta shtrej kështu pyetjen? A keni fytyrë me shku mja ulip për së dy të herë votën njerëzve? A me ndoni që keni punu sa që mja ulip prapo? Ne besoj që po. Arsye është, vazhdimisht që më konë të rëtë, vazhdimisht që më konë mesetarë, vazhdimisht që pas debate publike, ku ka pas nevojë, në fshatë, në qytetë, në rrugë, në lagje, në odë, në salon, ku kanë pas nevojë më konë aty. Që këmë e shkollë, në sërdhe, ku ka pas nevojë aty më konë? Së këmë qyra asë njërë orarë punës, për mu nuk ka qëtune, nuk ka dille, nuk ka orarë të njërë 4, po zërë se pas nevojës, se pas nevojës të këmë të zonë asyre. Të të bëllit që po flisë në mërë shumë projekte, të cilat më djemorën edhe vjetë për t'i parë të realizohet. A më të regoni, a është që është t'je kryer puna e kandidimit juaj, a do t'jeni kandidati vetë vendosjes për PD-n? Që ju e dini që subjekti politik ende nuk ka përcaktuar kandidat që do të garojë në zgjedhjet lokale, por është një rregull fituesi nuk ndrohet. Dhe ne kemi besimin e plot që do të jemi pjesë e këtij procesi, madje do të kemi një fitore edhe më të thellë se sa në zgjedhjet e vitit kaluar. Si vlerësoni kundër kandidatët? Vlerësimi për të dy kandidatet që deri më tash dihen që janë kandidat publikisht është i mirë. Ata të dy janë ndjenjë të mirë, janë ndjenjë të përgatitur, profesionist. Mirë po, pozicioni i kryetarit komunës i ka dhe do kërkesa ekstra tjera, të cilat mendoj që... Që ju mendoni se i blotoni? Mendoj që atyre ju mungojnë. Por, zoti Bulliqi, ju mendoni se i keni, por disa kundërshtarë, madje edhe në brenda partisë ju i mbase ju rivalizojnë. E kemi parë në media që është raportuar që zoti Ajet Potera ka bërë një varë distancimi, madje është takuar me kryetarin e AK-s. A mendoni se është i pak naqër me që ju do të kandidoni ose që partia për ju favorizon juve? Jo, në zoti Potera ju e dini që ka qenë kandidat në zgjedhjet lokale vitit 2017, është një prej antarëve shumë të çmueshëm të subjektit tonë politik, është pjesë e jona, ka qenë edhe është pjesë e jona. Aja qëfar ka qenë me atë fotografi me zotin Haradinaj, a i veç sa e ka sqaruar në opinion publik, që është një fotografi sepse zoti Potera ka qenë luftar në zonën e Dugagjinit, përkësisht në lokalitetet e Gloxhanit atje, dhe atje ka qenë edhe i plagosur. Dhe arsyeja atij shpërblimi që ka marrë e ka sqaruar që është nga kontributi i tij që ne ka vënë luft. Përndryshe, zoti Potera, ju e dini që ka qenë pjesë e ekzekutivit, për në periudhë caktuar kohore këtu, ka udhëheqë një drejtori, dhe për shkaq që shëndetësore, do më thonë, ka qenë i detyruar që të tërhiqet nga i pozicion. Përndryshe, ne kemi raportet mira, ruajmë raportet mira dhe është pjesë integrale e lëvizjes së vendosjes.
Po thoni se keni raportet mira me dhe. A është kunder kandidati branshu a jo? Jo, se që në qendën e Lvizës vetë ndosin, po dujem nuk ka kunder kandidat branshu. Për arsysën e thashe ende, nuk imi përcaktu për kandidatin. Por në momentin që do të vje kohë, unë besoj që subjekti politik me kohë dhe ta përcaktoj se kush do t'jitë kandidatin. Kryetari, jemi tash në zemër të Vitisë. E di që jeni përzgjedh një prej 8 kandidaturave që kryetari LDK-s zoti Lumir Abdixhiku ka promovuar. Pse jeni pikërisht në atë 8 që ju? Ose pse jeni pikërisht 8? Po sigurisht për shkak punës mirë që kom bërë bashkë me qeverinë komunale me qytetarët. Sigurisht për shkak performancës mirë së ndoshëve, sigurisht për shkak se është bërë, me sigurinë dhe një vlerësim, edhe vlerësimit qytetar, po edhe partia që mu ka bon. Në vitin ekziston një vlerësim, për shkak se unë e kom po tash 6 muaj vlerësimin për i kandidem. Do të thotë keni vendos shumë mati që do të ri kandidoni? Nuk e kom vendos shumë mati, po e kom shumë debat, ka qenë i koncenzus i pluhet që unë nësëresh të ri kandidojna për vazhdimin e progresit vitinjës edhe për një viti të rej, për shkak se ne kemi fillu me kryu vitin e rej. Vitia vjetër nuk ka qenë për neve motiv, për asyje që dijen, përndaj ne po bojmë për teke me kryu vitin e rej. Vitin tonë, e cila do tjetë qyteti ma simpatik në Kosovë, ma ambiental, infrastrukturur, me plan zhvillimor komunal, me horta zonale, me lumë të mirë shëtitore, me sheshe të mirë, jo vetëm me këto, me gjelbrime, edhe me sinjalistik të mirë, me rrugë të mirë, infrastrukturë e tjera. A do të besoni që do të fitoni? Po, unë verdikt të qytetarëve, unë e kam besim se qytetarët e Vitinjës do të vlerësojnë dhe do të vendosin drejtë, pa tjera. Jo, besim keni, po a keni ndonjë matje se ku qëndroni për momentin? Jënë bërë matje. Ani pëse janë edhe disa muaj? Jënë bërë matje, po është një vlerësim i përgjeshëm se unë duhet të vazhdoj me një ekipë shkëllqyshme, e cila do t'jetë ofërmesh, për shkak se edhe gjenerotet e reja po afrohen gjithë një më shumë. E kanë kuptu që progresi në gjitha sferët, edhe infrastrukturur, edhe ambiental, edhe në sferën e reprezentimit Vitinjës, edhe sjellës denaturve, organizatave të uja, bashkëpunimin me ambasadat, me organizatat ndërkombëtare, partneritetet që kemi lidhë me Amerikanët, me Zvicërant, me Gjermanët, me gjitha, me Kroatë, për shembull, ato po sjellin dobi për Vitinjën. Prandaj, ky progres qytetor të Vitinjës besoj që nuk do ta lënë mundol, do të vazhdojmë që vërtet Vitinjën ta bëjmë prej komunës më e pazhvilluar në Kosovë, në një prej komunës më zhvilluar me zyrën ekonomike, me magjistrale të rregulluara, me përparësi, edhe lumi Morova më nuk do të vërshën, po do të kthehet tërësisht në përparësi siç e po të shqiptuarën, siç e kemi rregulluar gjithë natyrën edhe tër trupin e lumit më në qytetit, bukur, po do t'i kthejmë potencialet ekzistuese, bujësinë do ta zhvillojmë, ekonominë e vogël, ekonominë familjare, zhvillimin rural, ekoturizmin. Shotat e tyre nuk po boshatisin në vitin tash, por i mbushën, siç është Dubollbeu, Stubla Pash me Godeni e tjera, por i kthehet jeta atje, do të kthehet shumë shpejt edhe në mjat. Kto ishin disa nga qytetet të cilët i kemi vizituar gjatë pranverës. Por ne do të kthehemi edhe në Vjesht, pasi dihet që zgjedhjet mbahen me 17 tetor. Gjatë sezonit të ri, ne do të takojmë shumë kandidat për kryetar komunash, të cilët do t'i pyesim për plan programin dhe për premtimet që do t'i bëjnë qytetarëve, e për të cilat ne do t'i mbajmë për gjeç gjatë gjithë mandatit të tyre. E ju shikues të nderuar, deri në takimin e radhës, vazhdoni lexoni reporterin.